Mirëmëngjes, Loreta Berami në ka ardhur në studio, mirë se erdhe dashur. Mirëmëngjes, faleminderit. Ky është një nga ato librat numri 2 që të ngjall goxha Krësheri dhe kam përshtypjen që mbas asaj bisede gocat do ta marrin dhe ta lexojnë. Shpresoj, jo vetëm gocat. Jo, so unë mora, do. Jo, mirë, po flas për lexuesin të gjithë, shpresoj që erzaunisht, unë bëja rutinën e zakonshme që dua të lexoj librin para se të vi autori, botuesi, përkthyesi. Po të rishë në titull numri 2. Gjithë njerëzit janë mësuar të jenë numri 1. E, kjo është gjetja që ndron pikërisht këtu, te numri 2. Është autori vdes për këto, është në personazhin e tij që në vetvete autori është personazh e njohur, e kam deri diku mik do thoja, është vdes për këto historitë e jashtë kamerave, jashtë bukurës, jashtë jo të patinuara. Dhe si që rëfe në disa nga intervjisat që ka bërë, i erdi kjo ideja thjesht duke lexuar një intervjist të drejtoresës e casting të Harry Potterit, ku përmënte që kur ata kishin bërë këto provat, kishin bërritur në fund vetëm dy kandidatë. Dhe normalisht ta mua gjëja e parë që më shkoi në mendje ishte po mirë me atë tjetrin çfarë ndodhi sa ai që fitoi e di me njohim, u bëi famshëm dhe aty pasaj filloi të hulumtonte. E vërteta është që pjesa më e madhe e librit është e trilluar, sepse Martin Healy si emër nuk është emër i trilluar, nuk është se ky personazh i tjetër, ky djali tjetër është i errët për publikun, por Foinkinos ka imagjinuar se çfarë mund t'i kishte ndodhur dhe çfarë si do kishte reaguar dikush, po të kishte pasur këtë lloj dështimi që nuk është thjesht dështim i madh, është dështim publik. E ke gjatë gjithë kohës me vete, ke një rejtë të zezë që të ndjek gjithande. Çfarë ka në libra? Për shkruar të gjithë përpjekja për që në suksesin për të arritur numri një për të... Jo, dhe kjo është krejt e kundër ta. Është krejt e kundër ta. Është përjetimi? Kemi të bëjmë me një djalë 10 vjeç, që po bën një jetë fare normale, që rastësisht gjendet i rekrutuar për të bërë këtë provën e castingut, dhe biles nuk ka asnjë lloj aspirate në fillim, nuk është as shumë i entuziazmuar për këtë gjë, fillon të lexojë librin e parë të Harry Potterit. Jemi akoma në periudhën që Harry Potteri sapo është botuar libri i parë, pra nuk është bërë suksesi interplanetar. Ka qenë një tiraj modest të parë, që janë 30.000 kopje, janë shumë modestësh për ata. Duket që do jetë i suksesshëm, pra të gjithë ata që lexojnë entuziazmohen, menjëherë po bëhet diskutimi për të kthyer në film. Vetë Martin Healy-t, djalit, i pëlqen libri. Fillon deri diku mendërisht të identifikohet me Harry Potter, me personazhin kryesor, dhe aty i fillon, se të thuash, kjo nevoja, pra ja krijon vetes deri diku, nevojën për të qenë, për të luajtur Harry Potterin. Dhe të gjitha përpjekjet, pra për më tepër del që është i Zotit, bëja aktrin, pra vërtet arrin në finale, midis, nuk ishin 10 veta që e kanë bërë këtë provë, kanë qenë me qindra, që të arrish ti dhe ai tjetër, do më dhënë që je vërtet i Zotit. Dhe në qastin që nuk e arrin, kjo është pasaj pjesa, gjithë pjesa tjetër e librit, çfarë do ndodhi me këtë djalë, vetëm 10 vjeç, që jo vetëm përjeton këtë dështimin e madh, por që në një farë mënyre ndihet sikur i ndryshoi jeta, pra sikur ai kishte një fat, kishte një... një udhtim për të bërë, dhe rastësia, rasti është mbreti gjërave, po nga njëherë është shkon për keq, jo gjithmonë për mirë, e shmang nga ky udhtimi i tij, nga kjo rruga e tij e shkruar, dhe e hedh në një tjetër histori. Dhe për mua, dy janë gjërat që mua më kanë pëlqyer shumë, domethënë në libër diskutohet, është mënyra se si përballemi me një dështim të tillë. Të gjithë njëherë në jetën tonë, të paktën, kemi qenë numri 2 i dikujt. Në këtë rast është ekskluzive, sepse ti nuk e shmang dot, nga një herë e harron. Për shembull, nuk ja del diku, po e harron. Por ai nuk e harron dot, sepse duhet përballet gjithkohës me këtë. Kudo që hap televizorin, do dali diçka. Dhe mbi të gjitha ku njerëzit gjithkohës. Bëhet fjalë për Harry Potterin, ëh, nuk është. Mund t'i kenë thënë që nuk e disi do të ishte jeta jote. Jo, nuk e tha. Kjo është e mira që ai shpëton. Ai e mban sekret. E di vetëm prindrit. Atëherë jeton vetë në vetdijen e tij, sepse kjo gjë e bën të mbyllet, sepse duke qenë se nuk mund
t'ja thot të tjerve, nuk do t'ja thot të tjerve. Normalisht nuk ka mirë kuptimin e tjerve, pra dhe ata që vërtet mund t'a duan, edhe çfarë do lloj shoqërie, çfarë do lloj kontakti njerëzor të ketë të sinqert, nuk kuptojnë pse ky person nuk do të flasi për këtë temë, pse ky person, jo vetëm nuk do të flasi, po e shmang a thua ti se është gjëja më e keqe që mund t'i ndodhi në botë. Kështu që kjo gjë e bën të izolohet edhe më shumë, të mos arrit ketë një raport mirëfillt me asnjëri. Unë mendoj që, do me thëmë, një pjesë e madhe e historisë që rrëfet është pikërisht se si duhet të kaloj këtë këtë loj drame, këtë loj frike. Zgënjim drame të gjitha bashkë, po. Mua, gjëja që më pëlqeu më shumë, do me thëmë, e kam, si thua, e kam arsyetuar më vonë me veten time, çfarë më fashinoi, ishte dhe fakti, ishte pikërisht ky që ky djali 10 vjeçar vërtet nuk kishte aspirata të tilla. Nuk është se do kisha kuptuar dëshpërimin, ose të themi, do më kishte ardhur më natyrale, të mirë kuptoja dëshpërimin e dikujt që ka punuar kundrejt një objektivi. Kjo është ndrajime, kam gjithë jetën që përpiqem, nuk e dola dhe do ishte jashtëzakonisht humane, që të depresoheshe. Kushdo ishte ta marrë në këtë vështrimi personal, kur ti përson një zhgënjim dhe mban për brënda, ti ke frikë të edhesh edhe një hap tjetër, ose të vazhdosh jetën, sepse mendoj që zhgënjim dhe të ndjekin. Absolutisht, ajo është përjetimi zhgënjimit. Unë e kam ke fakti që ky e veshi veten, me disa pritshmëri jashtëzakonisht të larta, post faktit. Pra, para se ti ndodhte në libër, duket që e do, por nuk është aq i dëshpëruar. Diku nga fundi fillon të bëj ato provat me teatrin. Mirë, domethënë, po dëshpërimi vërtet i fillon fitores, sepse po kalon edhe fazat ndoshta, edhe po fitonte besimin. Unë mendoj që është vërtet metafora e asaj që ndodh sot. Pra, nuk janë shumë sjelljen ton, mënyrën se si përjetojmë lumturit apo dështimet e vogla, nuk janë aq të ndikuara nga personaliteti ynë, dëshirat tona më të thella, më shumë se sa nga ajo që perceptohet rreth e rrotull nesh, nga shoqëria, se çfarë duhet të ishte jeta jonë, çfarë është lumturia, çfarë është suksesi, si lidhet suksesi me lumturim, është vërtet një, është kthyer edhe lumturia në një konstrukt shoqëror. Ku e gjen lumturin personazhe në fjalë? Te një muz, tek familja, tek brënda vetës? Jo, se unë kam arritur të lexoj një pjesë shumë të mirë librit, po nuk kam arritur te fundi. Ti nuk e bën këtë pyetje, ti nuk e bën këtë pyetje. Jo, unë mora vesh të ku e gjen. Jo, se do t'a lexoj sot në avion, do t'a mbaroj sot. Jo, mund të them këtë që është libër pozitiv, nuk e di se si e ke përjetuar ti tani, deri ke gjysma ndoshta, po nuk është është libër që trajton vërtet një dramë njerëzore. Shikoj se ti je numri 2, nuk është dash keq, je numri 2. Jo, është keq në shoqërinë kapitaliste, në shoqërinë sot. Po në fund të fundit duhet ta kuptosh që numri 2 nuk është dash keq. Pikërisht. Nuk ka, ai që humb nuk ka vlerë. Mbas 14 majit ai që do humbi nuk ka vlerë, do ta harrojmë. Domthonë kjo është numri 2 nuk ka vlerë, apo jo? Numri 1 memorizohet. Edhe lufta bëhet për numrin 1. Gjithë psikoterapia që bëhet në këtë rast është po, fitarim atje ku thot Romina që numri 2 ka vlerë. Por ne e perceptojmë ndryshe, është e vërtetë. Në fakt nuk është as dështim, domthonë nuk është se janë një sër rrethanash që e çojnë personazhin ton Martin Hill drejt kësaj humbje, po ai në qofë se nuk do të kishin ndodhë këto gjëra shumë rasore, jashtë zakonisht vogla, a i s'kishtë për ta përjetu këto humbje. Po në fakt, aty pasqyrohet në libër si kjo humbje, dëshpërimisht mund ta përkthejmë në dështim jetësor, si koncepton? Kjo është pjesa më e rëndësishme e librit, pra mënyra se si e përjeton ai dhe si ai që tjetërsohet deri diku. Pra, unë këtë po thë, ai humbet identitetin e ti, po jo sepse ishte identifikuar me këtë gjë, e donte jeta e tij kishte kuptim vetëm nëpërmjet kësaj. Jo, s'kishte fare lidhje me këtë. Dhe është jashtëzakonisht e çuditshme të imagjinosh se si një gjë që deri dje nuk e kishe. Dhe nesër nuk e ke sepse kështu të ndodhi, ëh, të Rafati thot aty, Daniel Radcliffe kishte një gjë të vogël më shumë, një diçka më shumë, thot ajo drejtoresha. Pra, nuk është se madje nuk e shpjegon çfarë. Nuk e shpjegon dot pse zgjodhëm. Pra, që do mund të thuash ti po mirë, është vërtet rast. Pra, mund të më kishin zgjedhur mua, zgjedhon ato. Këtë gjë nuk e kisha. Nuk kisha Harry Potterin deri dje, nuk do jem Harry Potterin nesër. Pse pa pritur kjo mungesë në një rast komplet arbitrar i kohës, më kthehet në mungesën e jetës time, në dështimin e jetës time. Ai pasuan dështimet e personazhit. Loret, i pasuan dështimet. Stop. Ah, por hëmër.
aty ku e ke lexuar ti mund ta themi. Deri aty ku a ka bër përpjekje të reja për të tani mund të sepse ky është një libër shumë i rëndësishëm edhe për të kuptuar ca gjëra. Por e po na futi në botë tani, do të bësim se ske. Po e kape librin nuk e shon dot nga dora. Ai e ka shkruajt në mënyrë fantastike dhe ecën shumë shpejt, ecën sepse është shkrim modern, është dhe mbi dia tregon ca gjëra që ne nuk i dimë. Për shembull tregon se organizohet një film në botën e madhe, në tregun e madh kinemas. Domthonë ça mendojnë producentët, si sillen, ça roli kanë asistentët e tyre, si bëhet skenografia, cilët janë këta ndihmësit e skenografëve, që është njëri prej tyre është babai i Martin Hill e kështu me radhë. Marrin vesh gjëra shumë interesante për autorin e librit të Harry Potter, që është personazhi i librit. Pra janë njerëz me autoritet që ne i njohim, vetë Daniel Radcliffe, familja e tij si funksiononte, për shembull, marrin vesh një gjë shumë interesante që ai kishte luajtur në një rol tjetër, domthonë, po prindrit nuk donin që ai të bënte Harry Potterin, sepse donin që ai të shkonte në shkollë, edhe aspiratat ishte që ai të bëjë diçka e madhe, në mundësish mjek, do me bëj... Një profesion po, pra, serios. Pra, që shka pun, bësh aktor. Aktor. Pra, kuptojmë shumë gjëra nga këto, do me të cilat aji ka, janë falë një punë e ulumtuese. Janë të studiuara. Se aji e thotë që shumë ka faktit janë, mos gjitha faktit janë vërteta. Trillimi është pastaj tek personazhi. Po, më fjalët që u vesh, ndjenjat që u vesh, mënyra se si veprojnë në dhomat e fshehura. Harove pytjen, besoj, me gjithë të gjithë që nga ka bërë tani me këtë, mënde e me filloj. Po, imaginojnë. Atja u them si përfundon. Jo, harove ti. Ti nuk mund të bësh njeriu në keq në çdo moment. Okej. Dil nga ky rol. David Foyn Kinos. Foyn Kinos. E kam bëmin e vështirë. Është francez? Është francez. Është francez, është autor i tre librave të tjerë që kemi botuar ne. Delikatesa është libri i tij më i shitur edhe në përbot, edhe këtu kemi ka qenë libri i parë që përktheu profesor Montupia. Libri i parë për ne, duhet të them, jo libri i parë i profesorit. Edhe ka ardhur dhe në Shqipëri atëherë kur erdhi Delikatesa, solli filmin e Delikatesës, erdhi bëri propozimin e librit. Edhe është autor që e thoshte në një nga intervistat e tij, kështu po e rimar se më pëlqen shumë si ide, është deri diku i obsesionuar, pra është i fiksuar me mundësitë e dyta. Në librat e tij, të gjithë librat e tij, deri diku në forma të ndryshme rimarin këtë temën e çfarë do ndodhte sikur të më jepi një shans i dytë mbas një aventure, një mizë aventure të rëndësishme. Dhe është një autor i botës moderne, i botës sotme. Shumë e vështirë të shkruash për kohët e sotme. Është dhe është një nga autorët më të shitur bashkohor në Francë. Jashtëzakonisht i lexuar është, domethënë tashmë është personazh i rëndësishëm atje. Mrekulli. Erdhi Albani. Okay. Më duhet ta mbyllim. Okay. Ne dimë se po s'do ta ta vazhdojmë të bisedën, po vazhdo të fillojmë bëjmë pyetje. Domethënë do të mbyllim bisedën. Domethënë është por librin e gjeni në çdo lloj librarie të Shqipërisë, mund ta porosisni online, ku të keni mundësi. Është shumë i rekomandueshëm, sidomos mbi shi. Oh, domethënë po ta nisësh në mëngjes në darkë e krypun. E mbaron. Është është Në ka sandat ju me ne sot, është pa diskutim që e mbyll. Faleminderit shumë. Jo, këtë. Shikoj, mundje ka njerëz që lexojnë faqen e fundit para se ta nisin. Jo, jo, ka njerëz të këqij që lexojnë faqen. Se kështu i biten ta lije pa gjithë Serina Agata Kristin apo George Simenonin. Mirë, pas pak do të vi Albani në rekomandimin e mbon. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë nesër, pafshim ditën e parë. Mirë, pafshim.